Shqipëria ndodhet në vështirësi për investimet e huaja, një ndërburimet e rritjes ekonomike të vendit në këtë periudh krize. Të dhenat e fundit të bankës është Shqipëris të regojnë për një të kurje të kapitalit të huaj që është futur në ekonomin shqiptare këtë vit. Në gjasht mujurin e parë të vitit 2020, investimet e huaja direkte ishin 454 milion euro, me rënje 92 milion euro, Kundrejtë një qësë periuthë një viti më parë, për fundimi projekti të gasilësit TAP, por edhe pandemija e Covid-19, vlerësohen si arsyet kryesore të të kure së investimeve të huaja, por këta nuk janë faktorët e vetëm. Investitorët e huaj vlerësohen se të bësh biznes në Shqipri nuk është as pak e letë, për kundrazi. Pak ditë më parë, Departamenti Amerikani Shtetit konstatoi se korupcioni është pengesa kryesore, ndërkohë që faktor të tjerë janë dhe përdorimi larti partneritetit publik-privat, si një praktikë shesuese që po dëmton konkurencen, apo dhe problemet e vjetra që nuk marrën zidhje, si pronsi ambitokën, lijet e ndërtimit, pakesa e taksave, zbatimi kontratave e të tjerë. Nga në tjetër shqetsuese është edhe qasje e qeverisë nda investitorve, shpesher arbitrare në ndërprerjen e kontratave. Kjo ka bërë që shumë kompani të drejtojnë arbitrajit ndërkomtar, duke ngarkuar me kosto financiare në miliona euro taksa paguesit shqiptar. Rasti më i fundit ishte ai i kompanisë greke Aktor, e cila fitoi të drejtën arbitrazh për dëmshpërblim në shumën e 44 milionë eurove për shkak të ndërprerjes së një anshme të kontratës dhe mos pakesës së punimeve shtesë në projektin e rrugës Tirana-Elbasan.